Komisioneri i Bashkimit Evropian për fqinjësinë dhe zgjerimin Oliver Vahejli tha se aplikimi i Kosovës për anëtarësim në Bashkimin Evropian nuk është shqyrtuar ende për shkak të ngritjes së tensioneve midis Kosovës dhe Serbisë, teksa dhe përmendi vendimin e fundit të Bankës Qendrore të Kosovës që ndalon përdorimin e dinarit serb në territorin kosovar. Kosova dorëzoi dokumentacion për anëtarësim në Bashkimin Evropian në dhjetor të vitit 2022, por BE-ja ende s'ka marrë ndonjë vendim se si do të procedohet dhe arsye për këtë janë tensionet e vazhdueshme midis Prishtinës dhe Beogradit, konsideroi komisioneri ungarez. Ai theksoi gjithashtu se në vend të deeskalimit të situatës, ngjarjet e fundit dëshmuan të kundërtën. Kurse ministre e jashtme e Slovenisë Tanja Fajon theksoi se ka patur shumë vonesa në procesin e afrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, duke përmendur sikurse pritjet e gjata për nisjen e negociatave të anëtarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ashtu dhe në procesin e stërgjatur të heqjes së vizave për qytetarët e Kosovës.